Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion. Juftoj sot të takojmë bashk një zë të dashur, një zë të njohur, një zë që na ka shoqëruar në tjetra vite. Ftesa për të ishte së fundmi për shkak të ndeshjeve, për shkak të kampionatit, për shkak të faktit që ne na pëlqen të themi e nisëm nga Silvino, e nisëm nga Albania, e nisëm nga Zero. Jo, ka gjithmonë një ne ishim, ne bëm, ne tham, ne folëm, ne ndjem, ne u knaqëm. Ai është Skifter Kliçi. Mirë se ke ardhur, zoti Kliçi, në Shqip. Mirë se u gjej. Ja, ju flisni dhe më një herë kthehem pas. Sot që do kemi një intervistë bashku. Edhe unë gëzohem shumë dhe kjo ishte dëshira që ne të flisnim për sportin, për atë që kemi bërë. Por ishte humbja e Ismail Kadares që më bëri mua të kërkoj dhe të shoh, të lexoj, të mësoj që ju keni pasur një miqësi të madhe me të. Po, dhe kam shkruar në shtypin ton para 10-15 vjetësh kujtimet e mia për Kadaren. Në rastin e 80 vjetorit besoj. Ndërkohë ai sa kishte mbushur 88, ndërsa u nda qetësisht nga jeta, ishte një ikje qetë në atë që kemi mësuar deri tani. Ai thjesht iku. Po. Sikur do ishte në një darkë, në një fest, edhe thjesht ikte pa lajmëruar që po ikte. Unë kam kujtime me Kadaren që ishte në vitin 1958, kur ai ishte student i vitit të 4 të Fakultetit të Histori Filologji dhe unë një vit më poshtë. Aty u njohëtëm sepse unë mora pjesë në një konkurs letrar për tregim, ku ai fitoi çmimin e parë dhe Mito Gjovani që ishte në klasë me mua, në kurs me mua çmimin e dytë dhe unë fitova çmimin e tretë me një tregim skematik që se kam lexuar kurrë, megjithëse u botuar në gazetën Zëri i Lenisë. Pastaj ai shkoi me studimet në Bashkimin Sovjetik dhe kur u kthye në vitin 1961, unë ishte gazetar në Radio Tirana dhe bëra një intervistë me te. Pastaj ai frekuentonte klubin e shkrimtarëve, luante shah. Unë përfitova nga vizitat që bënte shpesh në klub. Kështu që u njohitë mirë, u njohitë pastaj edhe me Elenën dhe kjo miqësi vazhdoi më vonë, derisa unë në vitin 1968 u bëra shkrimtar për herë të parë me një vëllim me targime sportive, një ndodhej në stadium. Kjo s'ishte skematike, kjo ishte pasioni. Po, pasioni dhe besoj se këto tërgime ndoshta mbartin dhe ato fjet e një lloj skematizmi, por përgjithësi janë tërgime besoj të mira. Ndërkohë me Kadaren i ruajtët marrëdhënia apo koha bëri të vetën? Ju ikën nga Shqipëria? Me Kadaren patë marrëdhënie më të ngushta kur ai me ta shoqëruajtën qarkullim kuadri të shkrimtarëve në vitin 1966, u transferua në Berat si shkrimtar, si korrespondent i gazetës Drita dhe unë u transferova nga Radio Tirana në përsëri me kërkullim kuadri në Berat si mësues. A ishte në Berat të dy? Si ishte kjo qarkullim kuadri? Ishte si tip dënimi apo jo qarkullimi? Jo, ishte qarkullim kuadri. Shkrimtarët dhe më dhanë i përgjigjeshin thirrjes së partisë dhe shkonin të njihnin në mirë realitetin. Dhe të mendoj se Kadareja jetonte në një apartament me dy dhoma i kuzhini, ku ai kishte një dhomë dhe një dhomë i kuzhini kishte një familje dhe në dhomën e tij nuk kishte asgjë tjetër veç se një shtrat portativ, një tryez, një karrike dhe tri gozhda ku vareshin rrobat e tij. Këtu ka jetuar për 2 vjet Ismail Kadareja, i cili shkoi të njëjë pra me realitetin e shkëlqyer shqiptar, të mësonte nga realiteti shqiptar. Unë mësuam, biseduam, u lidhëm ngushtë. Dhe sa herë që ai vinte në Tiranë, vija edhe unë dhe shkoi edhe në shtëpinë e tij. Elena në atë kohë ishte redaktore në gazetën Pioneri. Dhe u krijoi kështu që një ambient i mirë familjar. Pastaj unë martova me Natashë, gruan time, që ishte redaktore në Shpi Botuse, edhe ajo kishte miqësi me Elenën, që u transferua në Shpi Botuse në një frashë edhe ajo, kështu që ishte një kolege. Kështu që ka qenë një marrëdhënie familjare. Pra, sepse po, tani në një farë mënyrë të gjithë i dëgjojnë që thonë miku im, miku i dashur, po nuk besoj që Ismailit këtë pas ka shumë miq.
Jo, kanë qenë madhanje shumë, Elena ka qenë shumë e dashur dhe Ismaili natyrisht që nga pamja duket pak i ftohtë, ai po fut në biseda, ai bën shakara, bënte se se kemi në Disney, edhe bëj shumë i afërt. A, nuk ishte si shdukej, do më thënë, nuk ishte? Urdo? Nuk ishte si shdukej, me atë koracën. Jo. Ismaili është të rgjë, bën shakara, nëzër nga njerë, përdor fjallë populore, të mësuara, sepse ai ka jetuar në qytet, po e kishte aftësinë që shprehje popullore i thithë dhe i përdorte në dialog, siç e ka përdorur të dimin e madh në gjuhën e atij fshatarit të famshëm që në filme luan Kadri e Roshi. Do me thënë, dinte të merte, arinte të merte, po, të përthithë. Ai i thithë si magnet, si çdo gjë, të mirë ose të keqe, pastaj e filtronte në laboratorin e tij krijues dhe e krijonte figurat që tashmë ne njohim shumë mirë. Se e kështë ishte birë qytetari, po që e shkruan dhe gjuhën e fshatarit, sikur të kështë kënë fshatarë si Dritëroa Golli. Në Berat shkruan të Ismaili? Në Berat të këndruam 2 vjetë. Shkruja e atje, qëfar bënte? Në Berat ishe korespondent i gazetës Drita. Shkruan të në një artikull, ose ngarkon të në një bashkë shok të ti, që të bëndë një shkrim për shemë për jetën kulturore në Beratë, edhe këtë shu kaloj 2 vjetë, dhe më kanë, vindi një në 2 javë, ose një në javë në Tiranë, me makina të rase të kombinatit të tekstilit të Beratit, ku jeton të pjesën nuk mëllë, e kalon të atje, bashkë me gjitha shokë, të cilët, naturisht, i dhanë mundësia ti të hapë të horizonte edhe në jetën e punëtorëve. Shkroj diçka në lidhje me Beratin Ismaili? Jo, Ismaili nuk shkoj asgjë konkrete letrare nga Berati, por mori tipa karaktere të ndryshme të cilat i hodhi në vepra të tjera, si që është për shembull romani Dimri i Madh. Mori karaktere që i kishte atje. Ndërkohë në... Punë intelektualisht. Ndërkohë në Berat jetoj në këtë shtëpi, thoni ju, pra në një dhomë, ndërsa në pjesa tjetër dhomë e kushinë ishte një familje, dhe nuk u qa, nuk u ankua. Nuk kua në kua, naturisht, kuptot dhe t'ju, se në qëfar kushtë është të mjerush me jeton të kënjëri, i cili vetëm flinte, vinte në orën 9:30, në të mërëmjës, në dhomën e ti të ftohët, kiskisht asob, mund të lezonte, ose të skisonte të qka, pa isë mund të shkruante. Dhe kretë kohën tjetër e kalon dhe se qëtash nga ora 8 e më gjithë dhe e në orën 4 pasdite në ambjetet e kombinatet të tekstileve të mase dunë si shkjoj atere, me kishtë e vepere kontributi Kinës Populore, dhe pasaj mbasdite në klube, pinte në një kafe, kjo ishe jeta e një shkrimtari që kishtë shkuar në një qytet industrial si Berati për të njohur me jetën e lumë të popullë i shkrimtar. Ironi e fatit. Po ju, qëfar bënit ju? Unë ndërkohë pata fatin, sepse Ismaili më pyeti çfarë shkruan. Unë nuk kisha shkruar qysh nga viti 1958, kur votova tregimin e famshëm, në gjirin e jetës së re, shkruar dhe në Gegnish Bile, ishe 19-20 veçar, pra nuk shkruava tjetër, sepse merresh me emisionet letrare të Radio Tiranës. Ishte, për shembull, një emision novela muzikore për jetën e kompozitorëve të momenti, që kishe shumë popularitet. Edhe unë fillova të shkruaj të regjime, po ndofta pretendime të mëdha, për jetën e kompozitorët, edhe Ismaili me pytme, po ti ke shkruar dhe kam dëgjuar në radio të regjime muzikore. Pse nuk shkruar? Edhe i thash unë, do të shkruaj, thash sepse kanë lexuar shok të regjime të kam dëgjuar në radio, edhe me thonë që ti i ke përkthime këto, dhe të rishtë, që unë u fyëve në të vetës të të shi janë përkëthime, unë kam vënë e më në tipë si shkrimtarë në këto tërgjime që transportojës nga radio. Në atërë, vendohë të shkruaj një vëllim me tërgjime për figurat të shkruar në shkrimtare, dhe mendohë se i pari tërgjim do t'i kushtoj Avni Rustemit, që ishte, ka qenë shoku më i ngushtë gjagjajtim në shokërin bashkimit Avni Rustemit, edhe është vrarë në 22 prill të vitet 1924, në duar të ti, në sheqen që kjuat Avni Rustemi, nga dora e një Jusuf Reqik, vegjën e zogut, dhe u transportua nga sheqen në spitalin e Tiranës, që ndodhe i pran sahatit e Tiranës, dhe pas 3 ditesh, a ju dik në duar e dhe gjajt. Kështë kjo mendoa,
që të shkoj këtë argim për vrasjen e Abdullah Hussein. Kur ai më thot, po pse shkon një roman, thot ti, po si e ka vrarë Abdullah Hussein e Esad Pasha? Po duhen materiale, po do të ketë thot në arkivin e shtetit. Dhe me gjithë mënd, Aziz Gjergje, shoku im në Radio Tirana, ke kishte lezuar në arkivin e shtetit, edhe kishte lezuar dhe në studime historike një artikull shumë të bukur të Jusuf Alibalit me titull Avni Rustemi në hetusin franceze. Atër unë shkohë dhe me gjithë mënd, unë njojta me këtë material që ishte skeleti i një skenari kinematografik ose edhe një romani. Dhe në vitin 1974, unë shkova romanin i cili u botua në vitin 1978 dhe unë për nderim të Ismailit ja dhash Elenës, e cila ja dha pastaj ta lexonte edhe vajzave, edhe i Josif Ismaili, i cili më tha ke shkuar tha një roman të bukur, shkuar ke mirë tha, se natyrisht unë isha në atë kohë 40 vjeç dhe tëra ja përvoj që kishte kaluar nën Rogoz, shpërtheu një ditë pikërisht romani Atentat në Paris, që në fakt u bë dhe vepra ime më e mirë deri kohët e fundit. Edhe u bë pastaj edhe dramë, u kopjua nga Pëllum Kula, edhe Sheri Mita, edhe pastaj unë ripunova dhe ripunova në vitin 2010. Kështë që unë jam shumë mirënjohës Ismailit që mundëzitë të shkua një roman dhe e i kjojti që këto lojë romanesh në Francë që në romane dosier, sepse flasin për figura të shkuara historike. Sepse Kadareja, ideja e krijuar ishte që Kadareja shkruante vetë, nuk donte që të tjerat, më nuk jepte dorën kështu i rënd. Këtë ide u krijua mitet rreth Kadares, ndërkohë që ju jeni shëmbullë se si ai ju nxiti të bëni diçka që edhe sa kishit në mend. Apo jo? Pikërisht, sepse unë thash, deri atëherë unë kisha botuar një novel, Kujtimet e Madhës Vjetër, një roman për fëmijë pas gjurmëve, disa vëllime përsi dhe me tërgime sportive, zërat e jetës për jetën e kompozitorëve, ose mbi mjegullat e kove për figurat shquara historike në botë. Po, ishin vepra që lezoheshin shumë nga rinia, po nuk shënonin në një ngritje të madhe që të më bënin mua shkrimtar në plejadën e shkrimtarëve shqiptarë. Kurse romani Atentat Paris, kur unë kishë mbushur 20 vjeç, ishin një roman që hyri në fondin e romaneve të më të mira të letërsisë shqipe me temë historike. Por, ka një diçka, që në vitin 70 Ismaili botoi romanin Kronikë në Gurë. Dhe baza e këti romani ishte novela Qyteti i Jugut, të cilin aji e shkroj në vitin 1966. Dhe një ditë kur në po u thonim nga Berati në Tiranë, a i më thotë, shkifter, thotë, lezo në revisën në nëntori, numurit 2, vitin 1967, një novel timen, të cilin e lezoj dhe ditëroj dhe e pëlqeo. E unë mora e lezova dhe ishe një novel autobiografike që tërgonë të tëmanë jetën e Ismailit në Beratit, më fare në Gjirokastrën e vitit 23-24, pushtimi në ushtritë greke, ardhe ushtrive italiane, meskiniteti i qytetit, mbështytnit, zakonet, pastaj vëllavrasjet, lufta midis partizanëve dhe ballistëve, a ke një gjithçka që mua më pëlqeu shumë. Dhe vendosa edhe unë të shkruaj edhe një novel me motive autobiografike. Edhe unë tash jam 2 vjet më i vogël se Ismaili. Edhe janarit, unë jam janarit të 38-s, ai është janarit të 36-s. Dhe me të ardhur në Berat, në Tiranë, mos i kishë lexuar novelin Qyteti i Jugut, që pastaj e përdori si titull në një vëllim me tërgime, Qyteti i Jugut, botuar në vitin 68, edhe nisa shkrova novelin Kujtimet e Madhës Vjetër. Edhe ja qova miku tim Dimitër Fulani, që ishte shefi i redaktisë së prozës në shtëpinë botuese në Infrashëri, në vitin 1967. Ja qova në shtëpi, do të vidhash pas njave, do të lezoj, thë pa tjetër. Pas njave, më thot, e lezova, thot, po, ja dërzova dhurat të zozus në shtëpin, po, tuzën e një frashin në redaksin e fëmive. Përshë, nuk është për fëmi? Jo, thamë. Unë thoshë, kam lezura, është si kronika në gure Ismailit. Êshtë tjetër gjerë dhe skifter.
Si tjetër gjë, pa tjetër gjë dhe ka tjetër filozofi. Unë në fakt nuk isha rritur të kuptoja filozofin e Ismailit, genialitetin e ti në përshkrimin e ambjenteve të Gjirokastrës, duke parë këtë qytet në këndvështrimin e i fëmije të rritur. Pra, vërtet ai tregon të fëmijë, po tregon të gjithë të tjera, të cilat unë nuk mund të bëja kur. Me gjitha të dhurat të zote, më thiri më tha, Skifterda ke shkruar një gjithë të bukur për fëmijë, kur unë nuk dija të tregoja një përral për fëmijë për në besën time. Kishe lindu në vitin 62, dhe më thonë të besa ime, më tregoj një përral. Unë i tregoja një përral, dhe mas një dita e më thonë të më tregoj pra. Po unë e kisha arruar dhe tregoja gjera tjera, më thonë të mu, jo, po nuk është kësu. Më thonë të besa ime, dhe unë i thoja, o dhe se grillu sa manë, dhe se mjep i vëllim nga të kërkimit të dyja të atërgoj në besës time. Para patashur, u bëra shkitar për fëmijë, Falis Malkadares dhe o dhe se grillu e që përmënda pak më parë, ku lexoj novelin, Skifterda, ti ke shkruar një nga gjërat më të bukura për fëmijë, kur unë si shtash nuk dija të shkruaj një pranë. Dhe këtë novel ajo futi në programin shkollor, klasën e 7, në programin shkollor të vitit 1970 deri në vitin 1990. Kështu u fal ti u bëra shkrimtar për fëmijë, pastaj shkova edhe një roman për fëmijë me bazën e novelës Kujtimet e Madhës Vjetër dhe unë konsultova me Ismailin, i thasha mundet të personazhe nga Kujtimet e Madhës Vjetër të erdhë për të pasionet. Patjetër thonë. Kështu që edhe romani i pasgjumëve të bëdhe film nga Gjafise Keko dhe fitoj çmimin e tret në festivalin ndërkombëtar të filmit për fëmijë në Gjifonit Italisë në vitin 1979. E gjitha nga një udhëtim në autobus nga Berati në Tiranë. Po, po. Të gjitha këto ndodhen nga një udhëtim 4 orësh nga Berati në Tiranë. Kur ai pati kohë të dërgonte të gjitha të tjera nga këndëria e tij. Ju e tregoni dhe unë mendoj që ka qenë shumë bukur marrëdhënia mes jush me krijimet, mundësia që t'i jepte komunikimi. Nuk e di ku është. Shumë bukur. Ai më ndoqi edhe romanin Atentat Paris e lexoi me interes si thash e kjo ti roman dosier. Që që isha bazuar i gjithë në faktet të vërteta historike, dhe unë jam i njozës dhe bërdi qëka tjetër. Sepse unë vërtet që kruja me shtërvjetësi, por nuk është e kisha në një stil të veçantë. Unë shkruja si shkrimtarë të tjerë, bashkohës të mi, isha do më thënë në mesatare në artë. Por duke lexuar romanin Generali i Shisëtekur në vitin 63, dhe që në mos variantin e dytë në vitin 1967, duke lexuar dhe romanin Kronikë të Gurë, unë përfitova edhe nga stili. Nuk kujse e imitova, por pata një ngritje profesionale nga narracioni, pra nga mënyra e përshkrimit të personazheve, të mjediseve. Dhe bëra një kapërcim dhe e përsëritë një tjetër, pa imituar Kadaren, unë pata këtë ngritje, të cilën ma kanë vërë në duke qoftë Dimitër Fullani, qoftë dhe Adretik Kalulli, i cili ishte u bë dhe redaktori i romanit Atentat Paris. A im thot, Skifter, ti ke lirë shmëri, shkatësi, më falë për mungesën e modestis, pa po sërnis fjallë të ti, ti ke një shkatësi, zhërjotësi dhe një ju figurative të veçantë, i thash, e kam, thash, nga Ismaili. A i thash, është dhe do mbetët mësusi im i parë edhe i vetëm. Me gjithë unë kam lizuar e shkriptarë të tjerë, shkriptarë të uaj, përqej, por për mua Ismaili është, për ndaj edhe është një genial, edhe pikërisht nga mënyra se si i përshkruan figurat letrare, edhe i kohësisht figurat, personajet e ti, mjediset, e tjera, tjera, gjarët, kompozicioni, e kështu më rrallë. Ju kur keni ikur nga Shqipëria? Kur do? Kur keni ikur nga Shqipëria? Unë jam larguar nga Shqipëria në vitin 1999, dhe kam bërë një intervist të fundit në Radio Tirana, me një kolegën time, duke thënë që unë po shkoj në Amerikë, por unë nuk besoj më të shkruaj, sepse do të kemi një tjetër, jetën e një emigranti, ashtu zishnodhe me të vërtet, që s'ki kështë të bëndë fare me letërsinë. Unë punoja security guard në aeroportin e Bosnet, Bosnë International Logan.
Pra s'kisha as kohë, sepse unë do filloja punën në orë 1 deri në 9, por duhet nisesha 1 orë gjys përpara me tren, me autobus, dhe të largohesha po kështu në orën 9, mëria 11:30, të çohesha në orën 9:20 dhe nuk mendova se mund të shkruaj. Por ngjarjet e 11 shtatorit të vitit 2001 unë i përjetova në këtë aeroport. Sepse një mëngjes të 11 shtatorit unë do të shkoja në një mbledhje me drejtuesit e kompanisë ku punonë security guard për sa instruksione, dhe aty në pritje kam parë short thoshi pasagjerë të ndryshëm dhe 5 arab të ri që u futën buzë qeshur sikur po kalonin në për të shkuar në një dans. Dhe më vonë unë mora vesh se ata ishin 5 nga 10 terroristët që rëmbyen një aeroplan, se 5 të tjerë rëmbyen në aeroplan tjetër, dhe ky kryesori, i busqeshur, djaliri 22 vjeç, ishte Muhammed Ata, me profesion arkitekt, baruar në Universitetin e Kairos, specializuar në Gjeroni, në Dortmund, dhe ai drejtoi njëri nga aeroplanët që goditi njëri nga kullat bënjake. Dhe natyrisht, duke lezuar dhe një... Ju i pat atat pest? Sigurisht, unë i pat si një njëri kishte ardhur që të bënd të kursin dhe me qenë se isha për para, gjusë mërë dhe për para, unë pash pasagjerët që hynin në checkpoint për të urthuar me aeroplan. Dhe gurita njërin për tyre se i kishe një bëshkeshe të dëlirë. Kishte 24-5 vjeç djalë, si shtash më vonë, pa kur e parë të fotografinë ti, atëre e lidha që kjo është pikërisht ti. Njëri nga ata, 5 pasagjerët të rapë që u futën, dhe kjo e Muhammed Ata. Dhe kur më vonë, lexova që midis 3.000 pasagjerëve, i viktima ishte dhe 3 shqiptarë, që u vranë në kula, atëre këta 3 personaje shqiptare, unë i futa në një roman që shkrova më vonë, mas 10 vjetës, në vitin 2010, unë botova romanin Shtatori i Gjemës së Madhe. Ja, po ta vini në mes që të dalohet. Po. Dalohet. Kushtuar 3 shqiptarëvet dhe natyrisht ku personazhe janë edhe këta 3 arabë, për cilët lexova në Google. Përshkrimi ishte shumë i imtë dhe shëtë e në orden. Ishte me gjithmonë shtrati i një romani që pata fat të të shkoja unë dhe jo një shkriptar tjetë. Kështu që komunikova me Ismaili me telefon dhe aji më falenderoj veç të tjerash, jo vetëm për romanin që kështë shkruar, por më falenderoj edhe për artikut që kështë shkruar unë në mbrojtë të ti, si dhe mos të fillim të viteve 2000, 2003, 2004, kur ajë në mënyrën më mizore, më të fulliqër, më të ndotër, është shërmuar nga njerës dhe për që di shkrimet të tëre arë botuar në të gjitha gazetat shqiptara. Dhe Ismaili që ishte në Paris, unë komunikoja me telefon e në sere, i thotë dhe Vebi Bajrami që ishte koredaktori i gazetës Iliria, edhe sot është pronari i saj, që falendoje e skifterin shumë për mbrojtje një ka bërë. Mbrojtje e ime nuk ishe mbrojtje thjeshtë e i avokati. Ishe mbrojtje e intelektuali, si gjdo intelektuali, ishte mbrojtje e një lezuzi, si gjdo lezuzi, e cili shek të katere një vepër modore që ndëron Ismailin dhe të si Shqipe dhe bëhet një faktori madhë për njërën e Shqipëris në rendën ndërkomtare, si shnovi dhe ndovi dhe sot, e bini si sa u shkrua dhe po shkruat sot në shtypin botëror për dekën e Katares. Dhe më e bukur është se Katarea u sulmua shumë kur ai botoi poemën Në mesdit bëroja u mblodh në vitin 1975. Ju nuk di a kishtë lindur në të kohë. Kisha lindur, por nuk letë zoja dosë. Qëroni unë, po e të regoj të njarje, se është me gjithmen shumë të regjike. E ma ka të reguar dhe vetë pëstaj, por unë po them si ndodhi njarja. Ismaili, në aty nga data 17 të tojë, vitit 1975, dorëzoj në redaksin e gazetës Drita, ku sekretari kolegiumit ishte Abdorej Miftiu, këte poem me titull Në mesdit bëroja u mblodh.
E mori Abdorim Eftiu dhe e futi në shtyp, që ishte katareja, e i dërzoj të jetin të shtunë në mbrëmje, ajo po faqosej. Kryetori i gazetës, në atë kohë, Duro Mustafaj, vjen nga një shërbim i largët në gazetë. Dhe me kje kështë shpinë havër, pyti, e mu Duro i dha, që kemi? Ja, dha, kam futur dhe një poem të ismajit. O, dha, më ta lezoj. Kur lezoj poemën, Duro ja mbeti. Jo, tha, i tha, Duro, se dhe tete kjo i Duro, Abdurai Miftiu, Duro Mustafaj. Jo, tha, Abdurai, tha, nuk botohet kjo. Pse? Është një poezita, poezita me shumë këtë kuptime. Jo, tha, që e shë mundë, po tha, ja pa të the mundë. Edhe unë po të lezoj vetëm një strofë të poezisë. Se ishte periuda burokracisë, ishte periuda edhe njerë pasitit Gjasegjan shëlloj lufta revolucionalizimi, qërkullimi i kuadrit, arestimi i biroistëve të Bekir Baluk e kompani, Koqa Theodosi, Abdyl Këdhetje. Shikoni strofat e njerës prej vargjeve të poezisë. Burokratët janë tjetër gjë, jo me bëj pelikan për jargur, si tu aftë të këndshëm, ho ho ho, por të kopshëm, me duhet të përgjakura, gjerë në bërylle, unë isha. Ta shi, qëfar thot e në veroqa më vonë, për si ndovi. Ismaili të nga në nuk e patë botuar dhe shkoj me një hendë në redaksi e pyri, o nërë dhe shënë, dhe pa, jo tha Ismaili të, ka këto vargje, jo tha Ismaili, ata ju drejtojnë burokratëve, po dha po, si pasoj, pas një dileme, ndryrë dhe ditëra goli, dhe me qenë se Ismaili nguli këm që poemën nuk ka të meta, atëre e diri doktografuan, e quen dhe ja quen dhe dëguen Ramiz Eris. I cili e lexoi dhe ja dha për lexim dhe Enver Hoxhës. Dhe, që çfarë tha Enver Hoxha kur lexoi poemën? Për këtë poet reaksionar, rend ynë socialist është rend burokratik dhe burokratët i kanë duar të lyre me jak dhe rëbryle. Me dekorate e tjerë, kanë zyra, ministri, komiteti gjindërorë dhe qoj në trupin e revolucionit në varë. Ditari Vetjak, 28 tor, 1975. Edhe më poshtë, ky, shkruaj unë në një artikull, vazhdusi veprës së Marxit, Engelsit, Leninit, Stalinit, duke përdorur një fjalor banal, më të pushtirë të denjë për një rrugaç, e urdhëron kështu Lakeun e tjerë Ramiz Alia. Përgatitu dhe thirr Ismail Kadaren dhe vere për para mutrave të ti, më falë për shfrejen, dhe bëje ti lëpije. Shikoj si shkruan në Veroqa. Nuk mjaftohet më kaq, por pastaj i sule dhe vetë Ramiz Alisë, që e kishte dhe ideologun e ti dhe asgjeson me fjalet përçmuese. Nuk të lejohet të japish mendime të tilla të sipërfaqshme dhe të mos shikosh brendin, filozofinë dhe të kapesh nga figurat e pseudomburjet që i bën Enver Hoxhës. Kjo, i them Ramizit, tregon një simpati të sëmurë nga ana jote për këta njerëz të sëmurë. Duhet të kesh forca të luftosh pikpamjet liberale që spikatin her pas here tek ti. Ditari Vetjak, 28 tor, 1975. Ja, për se si e ka urryer Enver Hoxha Ismail Kadaren. Kjo është me gjithmen një të shka e kopshme. Sepse e urrante në këtë fajari shtëpia botuse më e madhe në Francë dhe nga shtëpia botuse më të mëdha në botë, botonte Ismail Kadaren dhe së mund të botonte verë për të zgjedhur të kadate Ismail Kadares, i cili e mban të vetën si shtash pa pasusi i veprave të klasive të marxizmit dhe leninizmit. Pra, shtypi ju në dërtashti nuk ka dhenë me gojë në një opinion, si që përmën dhe unë opinionin e Enver Hoxhës për Kadaren. Duhet të bëndë të këtë punë, por kjo ishte për të mendimi i Enver Hoxhës, i cili nuk e arrestoj Kadaren, sepse e dinte se një gjithë e tjilë do të gjallë të një opinion në jashtë zakonisht të madhë, do të gjithë globin. Në fakt të zgjata shumë gjithë. Ndërkohë, Kadareja nuk është më. Ditën, momentin që ju morët vesh që kjo kështë ndodhur, si reagua, qëfar bët? Një lidhje fort me të? Të thëmë të drejtën, e mendoj që një ditë, ne që jemi mbi 80 vjeç, jo mbi 80 vjeç, po mbi 85 vjeç, do të kemi një fund.
Por uroja çdo janar, kur un i telefonoja, që tjeton të sa më gjatë. Dhe aji nuk shfaqe në një shenjë së mundje. Vërtet aji ishte nga dalë, sepse unë e kam tekuar vetëm një në vitin 2004, kur edhe në Tiranë, dhe pashë ishte i ftohur dhe kishte zërin e ngjirur dhe nuk qëndrova gjatë. Por, unë pësova një goditë të fortë shpirtërore, të rallë të thonë të dretën, më më ka vdekur, ndërkohë në këto vitet e fundit, vllai i madh Binjak, kemi qenë Binjak, pastaj viti i gruaja në Tasha, me kishë redaktore në Shpinë Botuse, në Refrashi, pastaj gazetare si ti në Radio Tirana dhe bile e mirë, mund të them, po thua që si ti, po jetoj, e punoj shumë pa vetëm 5 vjetë në radio, sepse ne ikim në Amerikë, por pas dikës edhe të kunatës time, dhe pastaj edhe të motërës time, kjo vdekje më më shkaktoj një të rënditë të madhe, të cilën e ndjej, edhe ta shikje po flasë me ju, sepse ke Katarina, si që ta shë kam parë, së pari shokun, bashkë studentin, pasaj kolegun, po me ditë në mësusin tim, për ato i përshëdita dhe të eksova pak më parë. Dhe më ta një figurë të madhe, nga cili gjdo njeri mëson, por unë mësova sepse nga një vepër si që shte kërënik në gurë, unë prodhova një roman për mi, kujtimet e malës vjetër, dhe pasaj një roman tjetër pas gjumët, dhe naturisht kam kujtime materiale. E që të dhe më tjetër. Tërkoj një moment i rëndësishëm në jetën tuaj është sporti, është një moment shumë i rëndësishëm. Sa vjetë gazetar sportiv? Unë ishte rëndësishëm. Se si që tash, të mos ishte e Katareja, unë do të shkruja, përse dhja të shkruja. Ishe një shkriptar që shkruan të mirë, po vetëm kaq. Por, të kesh një rritje të nivelit artistik, të rjeshmërisë, sintaksës së fjales, së figuracionit, pa emiturë përsërisë, kjo nuk është gjerë vogërë, edhe unë mësova nga Ismaili, e qiti nga këpik pamja është unikal në letërsin Shqipe dhe madje botërore. Ka një stil të jashtëzakonshëm, të cilë nuk e vërë, unë e ke vërë dhe ti se edhe ti e kryuze, e shkriptare, ke shkruar dhe romane, por e vërë cili do që shkruar, dhe cili do nga shkriptare tanë, një mënyrë apo një tjetër është ndikuar. Pale pasaj poezia ti, Ditore Godit dhe Patos Arapit, që shpërthyën dhe dërmuan kanonet e letërsi skematiket, po e dhe të më pashëm që zdo t'i përmën, dhe ishte Ismaj me Enveroqa pasaj, aje që një mledhje të zhvilluar në korrikte vitit një 1961, i përkrava poetet të ri, u tha poetve tjetër, vazhdoni t'i mbështesit, se nëshe, po të vazhdon Enveroqa, të mështeste vetën poetet e vjetër, që zdo t'i përmën me emra, ndonështë të sot e kësa dite, të erin vitin 90, Ismail Katareja, Ditora Golli, Patos Arapi, e sa të rritë tjerë, që s'po i përmën me emra, nuk do t'kishin mundur të dilin me veprat e tyre në shtypin shqiptar dhe me botimet veçanta. Vetëm ka diçka që gjithashtu Katarenë, Ditora Gollin, të gjitha ta që përmënni, partia në pushtet, partia dhe Enveri, i mbështeta, nuk mund të amohojmë këtë fakt. Kjo se shpunë. Enveroqa ishte një shumis gjurë, se ndy që zdo ekziston dhe klagjantë. A e një të letësin, se kishe studuar në liceu në Korqës, po e do të letësin, dhe i ndikte poetët, po i përmënda me emra, Lazar Selicja, Andera Vanshe, Ilon Qazlezi, Margora Kuqe, figurat të nderuara, dhanë që kishin për të dhanë, po kishin një limit, limit i cili bazoj në parimet e realizmi socialist, në letësin sovjetike zhdanoviste, Zhdanovi ishte ideologu i kritikës të Tararë Ruse. Këte letësi njënin dhe dhe aty arritën. Kurse Katareja, Ditoroi, Fatosi, dhe në diçka tjetër. Ja, tje shenët vargjet që përmënda pak më parë. Ose poema përse me ndojnë këtë për tomale, të cilin e Enveroqa e lezojë. Ju e kështë takuar ndë njërë Enveroqën? Si? E kështë takuar Enveroqën ndë njërë? A i e takoj më vonë në vitit 72-73, po si e... Jo, po flasë për ju, për ju. Jo, unë e këmë të kërë. Unë ishe një gazetar shumë i mirë, po nuk ishe shkriptar, a që mirë sa që të Enveroqa të zonë dhe Elio. A i mund të këndë duhar të pak në si që ka thënë a qikëroj, romanin tim o tentat Paris, sepse me që kisha një njoje familjare në përmjet gjagjaj tim, që një të që ka qikëroj, që ishte dhe nipi javë një rustemin,
ai mund të këtë dhenë romanin, se unë ja qova me dedikim Haxhikrojt, dhe nota, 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 me që Enveruxha e adhuron të Avnirustemin, mund të njitë e vërintim si shkriptar, që ka shkruar një vepër të veçantë, dhe të sintone, si të mos në fushën e historisë. Vetëm kaq. Por, si që thashë, Ismaili, ditëroj dhe Fatosi, u bën një faktor pikërisht se Enveroqa në mbledhjen e zhvilluar me 11 korrik të vitit 1920 intelektuale, a i u dha pashaportën. U tha këtyre poetëve që përkrajeni, sepse ati i duaj Kadareja, i duaj Fatosarapi, i duaj Titoragoli, sepse i gjithë Ismaili që shkoj poemën përse me ndojnë këto male, që nuk e shkun të kur, asë një nga poetët që më rëvën dhe pak më pak. Pra na i kështu, Enveroqa, me të bindje të plotë, e organizoj këtë mbledhje, që me disë të tjerash, a i të lanconte këto poetë, edhe të tjerë kjerë në pasë, sepse poema, që përmën me Mosipër, ose dhe poema për Shqipërin, që ka shkuar Titoragoli në vitin 1974 për Shqipërin, ishe një poem që mund të shkuar në të pikrish Ditoroj, Ismaili, Fatosi dhe poetët e tjerë që përmenda pak më pak. Tani ikim pak nga letërsia dhe shkojmë të sporti. Tek po. Karriera juaj 70 vjeçare? Sa vjeçare? Po. Unë me 15 gusht vitit, të këti vitit, më bush 70 vjet gazetar sportiv, kur jam 86 vjeç. Pra, kam shkruar për sportin në moshën 16 vjeçare, një ditë të bukur gushtit ati viti, unë shkruar një artikull për garat e tenisit, ku luanin Imvlav dhe Dele Gjadjajtim ishin kampion të Tiranës, pra shkrova një artikull dhe e dorëzova të kurjeri, më falë të rujtari, i Ministrisë e Shëndetësisë, ku ishin e zyret e gazetës sporti. Dhe shkrimi u botua, disa ditë më vonë, një shkrimi thjesht, një korrespondencë që poqënoi dhe më dhenë u dhënë time në sport që vazhdojnë dhe sot e kësa dite, edhe unë, dhe për në time të fundit, e kam topi në pushtetin e tyre. Kjo është vepër që është botuar në 2001, janë kujtimet e mija dhe një kohësisht edhe, si shënoja që poshtë, janë edhe artikujt më interesantë, regimet më interesantë e skicat që kam shkruar gjatë këtyre viteve të jam këtu në Amerikë. Nuk besoj tjetë dhe për a fundit të sport, unë nuk bëj komente sportive në radio televizion, se nuk jam në Tiranë. Ju jeni një zë i dashur, edhe tani jeni po aq energjik. E keni ruajtur gjithë energjinë në zë. Faleminderit, zërim tash është më plakur se kam ngaluar që nga viti 1999, 30 kusur vjetë, që unë nuk flasë mikrofon, me gjithë se kam idenë se po të jem në Tiranë dhe po të moftojnë, do t'i bëja komendat më të mira, sepse kur zhvillohen ndeshje unë, me vetën time i përsëris situatat, kërkoj të gjejë në një fjallë, në një figurë, të pasërojë dhe më te për gjuhën, naturisht, teorikisht, sepse unë jam largë mikrofonit dhe kameras. Pra, në qo se do t'i që në Tiranë, do kësha bërë komendat më të mira, se sa i kam bërë, dhe më duke si kur më kanë legendarizuar, si kur, oh, shkipteri, a i flisë, më duke se me kalimin e viteve, jo vetëm për mua, por edhe për figurat tjera, si Anton Mazreka, po Ismet Gata, kërë Ismet Belova, kryohet një deqe në rejtë. Unë kam bërë komendet mjena, por nuk kam arritur atë ku deqe, se edhe me luftuan. I pare kim luftuaj kështë Ramizaria, që kërë me këto figura literale, që do të difuzi në sport, kërë është modern, edhe në fakt të vitit 1937, më më hoqen nga kamera, se unë gjaja komendatorve italian, më vonë më hoqen nga komendet e ndeshjeve të ndërkombëtare, edhe kështu që vëndët ju, më luftuan dhe shokët, kolegët e mi që zdo t'i përmën me emra, të cilët unë një mova të bëheshin komendator. Mund të rikëthejmë pak shiritin, këthejmë në ko, si kur jemi në një ndeshje e dikur, dhe ju komentoni. Po. Me ato figura të uaja. Êshtë pak e pështirë, po. Pikërisht në këtë mjegull të dëndër që pëmburonë stadiumin kontrar që mërë stafa, dalin në pa figurat të tjilë, se Doro Borici, i cili për që topi në resme, së resme e kalon të deda, deda dëpërton për në zonë sërpsis, ju anë shtyll gol, jo, ah, si është e mundur, si është e mundur, ka që pranë topit, ka që pranë portës, ka që pranë portjerit, dhe aje nuk arin të shënore. Rezultati mbetet 0-0.
Po tani këta çunat e komentatorëve të rinj si janë, si u duken? Jo, konekte mi, mos t'ki pëther, thonë, si e ti, këta komentatorë të rinj nuk komentojnë të mirë. O, mu nuk më duke të kështu. Jo, ne lam një pasuri, i pari Anton Mazreku, pastaj Ismet Dodova, pastaj unë, pastaj Aleko Gjergo, pastaj Veli Rada, pastaj Frederik Fico nga Gjero Kastra, e të tjerë. Pra lam në radio flasë. Unë në televizion isha, a i këtë dha ishë më shumë kontribut, sepse isha i pari. Dhe kryova, më në themë, një shkollë shqiptare bazuar kryesisht në shkollën italiane, me komentatorët e njohur si Nando Martellini, Nicolo Carozio, këtë të pari Nando ne kam njohur në Rom në vitin 1994. Kam biseduar me të. Më kërkoi dhe ai të bëjë një koment siç bëra me ty. Dhe ku po flisja italisht, më tha, kur ti tha, më fal për mungesën e mundësisë, flet kaqëria si italishta, unë e kuptoj, tha, se si i bën komentet dhe gjion shqipe. Dhe kur unë i dhurova dhe një roman, me titull Vrasës me duar të bardha, kushtuar Vrasës së Themistoklit Gërmenjit nga sigurimi francez në vitin 1917, i cili ishte nga romanët më të mira të mirë, po ka ngelë në heshtë si shmetë dhe në romanët dhe në vitin 90, a i më pyti, ti tha, je dhe shkrimtar, po, dhe, po pse bën komente sportive? Po është pasioni i mi parë, dhe shë në mosë dhe njësës në majtë një kamioni i kanë komentuar ndeshët e lagjeve në rrugën Sirikodra. Kështu që... Pse këshu e nisët ju? Këshu e nisët? Po, në luajnë në rrugën Sirikodra, në qofë se ke parasysh është një rrugë që shkon të treni, fëmijët e një lagje me një lagje tjetër. Edhe unë kështë realizuar në gazetë e sporti komendet e Anton Mazregut, në marit e një kamioni të prishu që ishte anës rrugës, komentoja ndeshët e futbolit. Si i komentonit, ja, e bëjmë do të si i komentonit atyre? Filani, me filial, kështu me to plastiku luarën, do. Pastaj në vitit 1950, në moshën 12-veçare, në Shalvare, dikush tha, ja, tha, ky është Anton Mazregu. Unë pash i burë të pëdëshëm, u afrova, a i me përgveli, më tha edhe a i, bëj një komend dhe unë bërë një komend si që bërë pak për para me ty, edhe më përqafoj. Pastaj në vitin 1959, kur isha gazetar në Radio Tirana, edhe kirova dhe rubrike sportive, atëre eftova Anton, se efton më zrekun, dhe a i dëgjoj një komend timin. Unë kisha bërë dhe një komend në një magnetofonin e një shoku tim në vitin 54, djallë 16 vjeç, dhe të thëmë të drejtën nuk më përqafoj zërim. Ku të më duk një zërë i huaj, ashtu si që duket qdo njëri u ku të gjonë për e të parë në magnetofon zërë. Edhe kur se Antoni, jo, tha, ti mund të bësh. Atëre në vitin 59, unë me një magnetofon, të madhë, hornifon, si që kemë ata magnetofon atë atërë, shkova në zërë në Antonit, dhe i thash, profesor, thashon, dë gjoni këte komendë. Pa i thënë kush është. Aja dë gjoj, erdën pasaj dhe punoj së tjerë të Komitetit të Kulturës Fizike, dhe po mirë, nuk është keqë. Atër kjo e mund, dhe shirë e ti, dhe të kujtojt një ditë, ditë pranvere vitit 1950 në Shalvare në Tiranës, një vitë vëllë dhe Parishe të ndërtojshë palatët dhe Shalvare. Zotë Kliqi, po, jo, duat një moment tani të vite këndeshjet, ndeshjet që sa po kaloj Shqipria, si u duk Shqipria këtë radhe? Shqipria e Evropianit? Pa. Është pa dyshim një skuadër e nivellit më të lartë që ka patur në Shqipëri. Unë e justifikoj plotësisht, ka luajtur shumë mirë, ka luajtur me dignitet dhe kritikat që bëhen në të poshtë, jo po Silvio ka këtë faj, ka atë faj, unë duke të tepërta. Jo, ne dolëm në arenë, luajtëm dinjësisht me Italinë. Mund jenë bërë gabime në ndërime të tjera, ne luajtëm me dinjësisht me Kroacinë. Dolëm në barazim, bile edhe mund qënonim dhe gollë, edhe me Italinë minutët e fundit mund të edhe të barazonim. Pasaj dhëtë me Spanja, të ashtë të kuptonë, ka një nivellit, mund të shpërthej Shqipëria më vonë, por ne do të përkëzojmë që ne u parekitim me dignitet, dhe mu Amerikanë që kam tu në Amerikë, që e kam dikur ndeshën, i kam fëtuar bile një ndeshë e kam parë në Amerikanë, të cilët e duon se në Amerikë futbol është një sport dorës 34, janë bejsbol, pasaj sportet të tjera që të përqenë. Në futbol, Amerikanët krenon me ekipin e tyre të themër dhe që është kampioni bote, por ata e përqenë ekipin shqiptarë, dhe unë them që ne kemi bërë një hapë shumë të madhë për para, të cilin hapë uroj të përstrisim dhe
eliminatorët e kampionatit botëror, sepse përsëri do na dalin skuadra të vështira përpara. Ndërkohë Silvinho, si u duket? Cile? Silvinho, si u duket? Silvinho, trajner me dignitet, trajner që ka përvojë të madhe, pak të kuptojmë, ai e rriti ta çojë skuadrën në këtë pikë. Ashtë, s'kishtë ka shumë kohë, por nuk më dërtojt një skuadrë për një vitë gjysëm. Do të kohë, a i mundi se, a që më te për e kiletarë, shqiptarë janë të shpëndarë në Europë, nuk janë është në Tiranë, nuk është e ndjekë për javë. Shpaleti i ndikë të letarë të italianë, se i kishtë të gjithë në Itali, shkonë të nga Romanë, Boloj nga Boloj e Milano, për një vitë gjysëm, a i pati mundësit të njohë një mirë, kurse Silvinho si duaj punë, të njohë që letarë në një ekip tjetër, kurse Silvinho i ka në letarë të huaj dhe italianë, po i qepë, si shta që i qepë gati për javë. Pra, i uroni që a i tjetë përsëri? Trajneri kombëtarës. Uroj i ditë për sëri, me gjithë që ka vëzuar në shtypin italian, unë ndik për ditë la gazeta dhe la sportin, edhe gazetën rusë e Sovjetski Sport, ki paradoksalisht, që e Sovjetski Sport, me gjithë se sovjetizmi ka vdekur që në Rusi, që në vitin 90, por për të radit, me që ka qenë një gazetë shumë e mave, që e të akoma Sovjetski Sport. Edhe ndikë në më të në sportin botëror, si që ndikë në gazetarët më të mirë shqiptarë, edhe më në them që në qofë sa i, do shkori një klub portugez, ashtu si shtohet, dhe nga të ishtë do këtë pagesë më të mirë, atëre neve në dërëndohet i kemi i trenere, që nuk bja do tjetë i bara speshëm si Silvinho, e ku i valen si Silvinho. Kur bëj goli famshëm i Bajramit, si, që thatë ju? A i në bëfësoj të gjithë, sepse në fakt ishtë dhurat e Di Marcos, ati mbrojtë që bërë një revenet këbuar, por gjurët e ati Bajramit që jashtë dhe konqme, e befasoj dhe portire në famë shmeterian që mëron të portën, dhe në rumë. A i në dha shumë shpresë, po ta që të koptojme, do në një para një skuadë të një vëndë që ka traditë në futbol, kampion vote në 1934, 1938, kampion vote në vitin 1932, kampion vote në vitin 2006, kampion evropian në vitin 2021, me një vend ku lojtarët paguar me milionën. Duhet parë që shka do më në këtë pikpanje. Andaj, unë e kjo një sukses të madhë. Po të këthemi pak me zërin e dikushëm në kohët e sot, me si do e përshkruem atë golin që i bëri Donnarumës Bajrami? Si do e komentonit ju? Ska kaluar akoma minuta kër i vëndin e topit loje bënd Di Marco. Befas topit zëtarët nga Bajrami, juaj gol! E pa qudeqme, e pa qudeqme, me njësi është e mundër një golit tjenë në sekundën dhe 24 të pjesët së parë. Pa dyshim, goli më i shpejt në gjithë kampionatet evropiane dhe botërore. Shqipëria u dheqë kundër Italisë 1-0. Urojme që të vazhdoj kështu. Ashtu urojme. Ne ikëm, po urojme sepse historia vazhdojnë, futboli vazhdojnë, ne tashmë kemi hyrë dhe urojmë të vazhdojmë, sepse në fund të fundit kjo është një knajsi e madhe që marrin shqiptarët dhe tani kanë këthyre dhe në patriotizëm. Po dikur, ishte e këshu? Kishte e ka këshu në patriotizëm? Ndiga, kër ne luajnë në periodën komuniste, më kujtoj e ven njerë sekretari Federatës Shqiptarëve të Futbollit dhe në përmjet mikrofonit bërë një intervjiz dhe uroj që spektatorët sportdashit që janë në stadium, në duket ka qenë një takim me Zvicrën, të mbrorasi për skuadrën tonë. Problemi një që nivelli ju në ishte shumë i ullu, për kushtet të kohës. Ekonomia ishte për tokë, vëdvetio dhe sportet ishte për tokë. Nivelli, nësë kishë mundësit të njëshim me të rejat, risite e futbolit botëronë. Ne zhvillohemi vetëm takime ndërkombëtare, kur ishin ndeshjet kalendarit të kampionatit evropian ose botëror. S'kishim ndeshje miqësore, s'kishim trajner të huaj, s'kishim literaturë, s'kishim specializim të trajnerëve tanë. Lola Buriçi shkoi në Kinë të bëj trajner i Kinës në vitin 1972, kur Lola Buriçi vetë kishte intuitën e një lojtari të madh që filloi të lundë që është në vitin 1954 rolin e qendrës sulmuesit të tërhequr, siç lundë Hit de Guti, qendrës sulmuesi hungarez në atë vit, po Hungaria ishte në kampion e botës, me intuit pra duhej që sistemi po hyn Rusia, më fal, W, pra me tre mbrojtës, dy gjysmë mbrojtës, dy gjysmë sulmues e tre sulmues, krijoi Gërma VM, pra ai u troqën me smush me genialitetin e një lojtari që nuk e kishte parë këtë dukuri,
por po e bënte vet. Po e ditur që Hiddeguti, qendrësulmuesi i skuadrës më të madhe në botë deri vini 54, me që sulmuan nga Gjermania në shën finale. Pra kjo skuadër që kishte korifejt e futbolit botëror, zbaton të këtë sistem me anë të qendrësulmuesit Hiddeguti. E këtë bëri Boriçi që me një skuadrë që Shqipëria nga vitin 52 deri në vitin 58 nuk zhvilloi asnjë ndeshje ndërkombëtare. Me vendet e linjës që ishim akoma mirë kampi socialist ekzistonte. Pra në vërtetë nuk ishte patriotizëm në kuptimin e atë dashurisë. Shuhej më njëherë se ne mundeshim. Vetëm kur ne barazuam në dhjetor të vitit 1967 me Gjermaninë 0-0, ku mbrojtësi i gjinali më djeshtë në edhe gol, e tërgon një fotografi e Enver Shabanit, ja unë e kam futur në librin historie e futbolit, pas kam kotë ju a tërgoj tani këtu. Kur portieri Walter i Gjermanisë e priti topin, ku kishte kaluar të paktën 5-6 gishtë vijen fatale dhe quaj gol. Por pyftari Marshall ishte austriak, mbrojtë i Gjermanët, pra vetëm në të ndeshje që doli 0-0, por ne treguam një futbol të ambicëm, e me barazum me Gjermaninë dhe këj barazim e eliminoj Gjermaninë në vazhdim një ndeshje për të kampionatit evropian dhe vite 68, ku doli falnesh Jugoslavia, kam parë një entuziasm të jashtë zakonshëm. Po, ishte ndeshje e rrallë. Pra, ne shuheshin, jo se s'kishim pasion, jo se s'kishim dashurije, ne kishim një fa niveli, po kënë nivel nuk izoloj, për desa Shqipëria ishte izoluar. Ishte izoluar Shqipëria ekonomikisht, politikisht, edhe sportivisht. Po, tani që nuk kemi qënë të izoluar, po kemi qënë dobet, duhet të aprandojmë. Ndërko që kësaj radhe... Gjëtë mund të fundit. Po, kësaj radhe shpërthyem, edhe në fush, po edhe në skena, tifozët tanë ishin të jashtë zakonshëm. Vetëm vetë njëherë në kemi lënë mrapa kërkini një kampionat evropian, kur Shqipëria drejtoj nga Reli, lojtari mirë i Dinamos dhe trajnari mirë ekipit të të kumëtarë dhe ekipit të 17 nëtorit. Pasaj, të shtetisht në shëndryshe dhe të arë tanë lujnja shtetit, kemi kontakte, edhe spektatorët tanë, tifozët tanë, sportdashët tanë, shkojnë dhe ndikë ndeshën, si që ndoqë ndeshën Shqipëri Itali, Shqipëri Kroesi, Shqipëri Spanjë, ku 80% e stadiumit të mbuqe nga shqiptarë. Atër e Shqipëria ishte një burg i madhë. Ju, ullët e pat ndeshjen, si ullët atë ditë kërë filloj ndeshja parë me Italinë? Ullët edhe? Ullët do që në përmjet televizorit, kuptojme. Po, edhe natërisht e humanitë dhe përstrita me vete ato që ju dhëshu pak më parë, për i golit të befasishtën Bajramit. Shuka gjerë. Ama 70 vjetë gazetar sportiv dhe ju flisni tani dhe duke sigurin duke komentuar me energji, me shpeci, me dashurim, me pasion, që është kjo pasion që si kënë kur? Unë është kjo pasion që unë abeson ku qovë në mëgjesë unë ndjek le gazetet dhe le sportin, pare se ndjek shtypin tonë. Të kam ndjekur dhe ty, mos këtës e së kam ndjekur kështë në biseta që ke bërë në vitet dhe të kam ndjekur dhe fragmentet e romanit tënë, i kam lezuar, kam ndjekur dhe Dritanin, kam ndjekur dhe i ndjek në përgjësiv, së mund të them se i ndjek fund e kry, por me këtë rast unë gjej mirjojen nda ju si gazetarë shumë të mirë, qoftë mikrofonit, qoftë kamerës, qoftë të artikujve, që i keni shkuar dhe vazhdojnë të të jeni një qifë shumë simpatik, edhe unë me grunë time mund të shimë kjendë të tilë, por ne në vitin 99 unë shkuputëm nga mikrofonit dhe kamera, se ndojshëm me emigracionin, e në ta që u morë me bisetat në përmjet kanaleve të televizive, me bisetat që bënde në këta Facebooket, unë naturisht kam shkuar dhe vazhdoj të shkuar edhe në shtypin e ditës, nuk ndahem për e tyre, dhe naturisht nuk ndahem dhe nga letërsia, falendroj shumë që ti ke lezuar romanin tim, që është i parafondit që tani hyrin shtypë libri një grua me gjithë të burëve të, të radhë roman me temë shqiptare amerikane, me njare që shqodohë në Tiranë, e botohë në shtëpia botuse media print. Aja është në shtypë dhe besoj të dali bërë në mojtë kërik. Sa të kem jetë, unë do të kem dashurit e mija sportin, si dashuria e parë, por fill pas sportit edhe letërsin si dashuria e dytë, e cila të shti predominon, sepse unë nuk kam asë kameren, asë mikrofonin, por kam artikut që më lidin me Shqipërin, që cilat herë pasere i bëtoj fësportin, por në letërsi, sa të kem jetë, do të vazhdoj
dhe besoj se më vonë do të botoj edhe një roman me temë humoristike shqiptaro-amerikane, që kam shkruar së bashku me humoristin e madh Erand Sojli, i cili jeton dhe punon këtu në Amerikë. Oh, Erandi është aty? Po. Kemi shkruar këtë roman, unë po e ripunoj. Natyrisht do të gjej kohë se dhe kampionati botënor, mos kampionati botënor fillon kampionati italian, fillon kampionati gjerman, unë do të ndjek të gjitha këto. Edhe po do gjej. Kemë të shëndet. Shumë faleminderit. Më dha shumë kënaqësi dhe shumë energji. Energji shumë të mirë ndërsa komunikonim. Faleminderit. Kërkoj me Tritanin edhe ju uroj që të vazhdoni kështu me emisionet televizive, të cilat janë të nivelit shumë të mirë, edhe këtu në Amerikë, me shoki bisedoj, ju qëvojnë si profesionist të dej dhe të vërtet të kameras dhe të mikrofonet. Faleminderit shumë, faleminderit. Gjithë të mirë. Ishte knajsi të isha në këtë intervistë. Më duke si kur isha në këtë studio për sëri, me aqë energji, me aqë furi, sa kishte Zoti Skifter Këlliçi, duke si kur ishte këtu dhe po fliste dhe folëm për kaq shumë gjëra. Folëm për kadaren, si kur ishte gjallë, folëm për sportin, folëm për letërsin, folëm për jetën. Kjo është jeta. Kur t'jepet, shijoje në të gjithë forcën e saj, si që bënë Zoti Këlliçi. Regjistrohu tek Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga, janë dy kanale në YouTube, ku të ftoj të bëhesh pjesë, të bëhesh jaona një seri të mirë. Faleminderit.